Absolutisht, unë nuk mendoj që mund të ekzistojë në një ide për të pasur një platform tjetër brenda Partisë Demokratike, një platform përçarëse, këtë duhet të them. Çdo lloj platforme duhet të jetë platform brenda partisë. Ne kemi ligjëruar me statutin e datës 11 dhjetor fraksionet brenda partisë dhe mendoj që kjo është një arritje shumë e madhe. Listat në përgjithësi kanë qenë lista problematike, këtë duhet ta themi, nuk mund të fshihemi nga ky fakt. Për arsye të ndryshme të historikut Partisë Demokratike gjatë këtyre viteve dhe të regjistrimit të anëtarëve dhe të mos përfuthjes rakordimit të listave të degëve me qendrën, me selinë qendrore gjatë këtyre viteve. Gjithsesi ne kemi një vendim të Komisionit Rithemelimit, i cili në bazë statutit të 2021-së të 11 dhjetorit është ai që drejton partinë deri në 30 prill në kuvendin e ardhshëm kur do të zgjidhet Këshilli Kombëtar. Dhe vendimi ka qenë i tillë që do të merren për bazë listat e vitit 2019 dhe listat e referendumit të 18 dhjetorit. Ne sot kemi vendosur mbas një takimi që do të bëjmë një rakordim më të mirë të dy listave dhe për këtë kandidatët kanë rënë dakord. Absolutisht po. Të gjithë deputetët e qarkut Korç edhe të degës Korç që kanë dalë nga kjo degë kanë qenë përfshirë në proces.